Shikues të ndëruar, mirëmbrëma, po ndiqni Fakte Plus. Shtabi zgjedhori i Lidhjes Demokratike të Kosovës në Ferizaj në zgjedhjet e jashtëzakonshme të 11 qershorit u tha se do të funksionojë me shtabe të përbashkëta me subjektet e koalicionit. E dy partitë të tjera politike, Partia Demokratike e Kosovës dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës në Ferizaj u theksua se po presin konfirmimin zyrtar për funksionim të përbashkët me partitë e koalicionit. Subjektet politike në Ferizaj tashmë kanë bërë edhe zgjedhje në kryesuesve të shtabeve të tyre zgjedhore, të cilat do të funksionojnë në këtë zgjedhje të parakoshme nacionale. Por përvasues të LDK-s, PDK-s e AK-s në Ferizaj, tregojnë se si do të funksionojnë të shtabe gjatë zgjedhjeve të qershorit, së bashku me partneret e koalicionit apo të ndarë si parti politike. Kryetari shtabit zgjedhor të DG-s të LDK-s në Ferizaj, Muarrem Sfarqa, tha se shtabe zgjedhore do të organizojnë në bazë të marrëveshjeve për koalicion dhe se sipas tij do të kenë shtabe të përbashkëta. Ne paraprakisht do të respektojmë të gjitha afatet për fillimin e punës së shtabeve zgjedhore që kanë të bëjnë me certifikimin e listave të koalicioneve, po ashtu edhe të kandidatëve për të partive politike për deputet, si dhe afatet e parapara me ligj për fillimet të fushatave zgjedhore, të cilave do t'ju pri dhe do t'ju parapri një organizim me shtabeve zgjedhore, të cilat do të organizohen në bazë të marrëveshjeve për koalicione, aty ku janë të organizuara partitë cilat do të garojnë me lidhjen demokratike, do t'i kenë shtabet e përbashkëta, si në zonat rurale, ashtu edhe në zonat urbane. Unë jam shumë i sigurt që për mes këtyre shtabeve do të sensibilizohet edhe më tutje opinioni ynë publik, që të ketë një reakcion qytetar ndaj koalicionit të fundit që është krijuar, edhe besoj që nga këto zgjedhje koalicioni Lidhjes Demokratike me AKR-n do të del bindshëm fitues, për shkak se është një koalicion për rritjen e mirëqenies ekonomike dhe sociale të qytetarëve tonë, për procese integruese në Bashkimin Evropian, për qeverisje pa korrupsion dhe pa krim të organizuar dhe për një qeverisje e cila do të hap perspektivë për të gjithë ne, në veçanti për gjeneratën e re e cila tashmë është konkurente edhe në tregun e punës së Bashkimit Evropian. E kryetari i shtabit zgjedhor të PDK-s në Ferizaj, Agim Aliu, theksoi se për funksionimin e këtij shtabi po presin vetëm instruksionet nga qendra. Ne tashmë kemi vendosur për formimin e shtabit zgjedhor të Partisë Demokratike DEGA në Ferizaj, duke pasur parasysh situatat paraprake që kishim. Dhe në mbledhjen e fundit që kemi pasur në mbrëmje, kryesia e DEGA-s Partisë Demokratike ka vendosur që unë të jem në krye të shtabit zgjedhor të Partisë Demokratike, sigurisht me dikasterët apo departamentet, sektorët tjerë, të cilët të jenë pjesë e shtabit zgjedhor, që do të janë të zakonshëm kohat të punës dhe të angazhimeve që kërkohen nga një shtab zgjedhor. Po sigurisht se tash kemi edhe një situatë të re pas certifikimit të koalicioneve, pasi që Partia Demokratike ka ndërtuar një koalicion të ardhshëm qeverisës me partnerët, e sigurisht se mbi bazën e instruksioneve që ne do të marrim nga shtabi qendror i Partisë Demokratike, do të cilim edhe do i bëjmë edhe veprimet edhe në shtabet e DEGA-s, në këtë rast në shtabet komunale. Pra presim që të kemi instruksionen nga qendra pas certifikimit të koalicionit të parazgjedhor mes PDK-s, AK-s, Nismës dhe partnerëve tjerë, dhe pastaj veprimet do jenë të koordinuara në harmoni me këto instruksione. Pra që kemi vërtet një proces të mirëfillt dhe unë garantoj në emër të DEGA-s së Partisë Demokratike që Partia Demokratike do të jetë e kujdesshme dhe do të veprojë që të manifestohet vullneti i lirë i qytetarëve dhe që praktikisht si çdo herë tjetër i kemi konsideruar dhe vazhdojmë t'i konsiderojmë fushatat parazgjedhore që është një festë të cilës duhet t'i bashkangjiten gjithë qytetarët në mënyrë që pastaj ai vullnet të implementohet dhe që jeta e qytetarëve të ndryshojë për të mirë. Edhe në DEGA-n e AK-s në Ferizaj thonë se ende nuk kanë marrë konfirmimin se si do të ndahen detyrat, por shtuan se besojnë që në këto zgjedhje do të funksionojnë së bashku me partitë në koalicion.
Si shdijet që mo të është për pak orve, mund themi që është vendosë edhe një koalicion i ri për zgjedhore dhe i cili besoj që do të funksionojnë kodër të zgjedhjeve, ndërsa sa i përket organizimit dhe logistikës dhe përgatitjeve para elektorale dhe fushatës elektorale dhe procesit zgjedhor, ne presim që mërëna pak dite apo para, mërëna pak kohë të akomi si koalicion për zgjedhor dhe dhe akordomi për ndarën e detyrave, përgjegjësive dhe gjithë angazhimit që do të kemi të përbashkët. Unë besoj që këto do të arrijnë shumë shpejt dhe me kohë do t'ju informoj për çdo proces që do ndodhë dhe besoj që do të funksionon si një trup e përbashkët në kodër këti procesit të zgjedhjeve të paraqoshme nacionale. Kujtojmë se fushata për zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare do të zgjas 10 ditë, e zgjedhjet do të mbahen më 11 qershor. Në përvjetorin e 18 të rënjës u përkujtuan dëshmorët e fshatit Pleshin, Ahmet Hoxha, Njazi Bajraktari, Naim Beka, Shamil Osmani dhe Ramush Shatrolli. U çmua lart sakrifica e tyre sublime. U shënua edhe dita e shkollës pes dëshmorët. Në fshatin Pleshin të Ferizajt, në përvjetorin e 18 të rënjës heroike, u përkujtuan dëshmorët Ahmet Hoxha, Njazi Bajraktari, Naim Beka, Qamil Osmani dhe Ramush Shatrulli. Kryetari komunës së Ferizajt, Muharrem Svarqa, çmoi lart sakrificën e të rënve për lirinë e vendit. E në ditën e shkollës, pes dëshmorët e lirisë, kryetari Svarqa gjithashtu uroi nxënësit për më shumë suksese. Jemi në moment të rëndësishëm për ngritjen e cilësisë arsimit në shkolla tona, për zgjerimin e hapsirave shkollore, për përmirësimin e kushteve të punës për mësimdhënës, për pajisjen e kabineteve dhe zgjerimin e hapsirave të kabineteve në shkolla tona, në mënyrë që të kultivojmë dijet e nxënësve dhe të realizojmë funksionin e shkollës për çka ekzistojë. Po një jam i lumtur që në komunën e Ferizajt po arrijen rezultate të lakmueshme në secilin drejtim, në perfekcionimin e mësimit dhe në komunikimin e ndërsjellë mes mësimdhënësve dhe nxënësve me metoda të reja të aplikimit, duke pasur në veçanti parasysh metodat e veçanta të arritjeve teknike dhe të teknologjisë në fushën e informatikës, mënyrë që dijet e nxënësve tanë të jenë dije konkurente për moshatarët e tyre dhe në shtetet e zhvilluara të Bashkimit Evropian, ku edhe ne po dëshirojmë që të integrohemi përmes politikave integruese që po realizohen në Kosovë. Ndërsa drejtori i shkollës së fshatit Pleshim, Bujar Shatrolli, foli për sukseset e nxënësve të kësaj shkolle, ai përmendi edhe vështirësitë me cilat po përballet shkolla. Kjo ditë njëkohësisht është ndjerë për ne dhe familjet e dëshmorëve, sepse mban emrin e bijeve të tyre. Shkolla mban emrin pes dëshmorëve të UÇK-s: Ahmet Hoxha, Naim Beka, Ramush Shatrolli, Njazi Bajraktari dhe Qamil Osmani. Ata ditën të udhtojnë të veprojnë në përshtigje qlirimtare. Ata patën guximin dhe guximi u avrau frikën. Dyshimin u avrau pritjen shekullore për liri dhe vetëm kur përçafuan idealin jetësor për shërimin kombëtar. U bën një me kushtrimin, jemi qlirimtar. Luanja Hiri nga organizatat e dalja nga lufta UÇK-s në Ferizaj, porositi që të mos harohen sakrificat e luftës. U desh një përpjekje dhe sakrificë e madhe, zhvillimi një lufte titanike, një lufte të pabarabart, por të vendosur e cila nxori nga gjiri vetë luftetarët më të rima, të cilët e ranë të shmorë që sot në të kremtojmë këtu. Sot, kur ne të festojmë këtë ditë shkolle, ne bashkë luftetarët e dëshmorët të UÇK-s, ndjehemi të pikluar, por e krenar për lirinë që i kemi. Këtë ditë për familje dhe ne bashkë luftetarët dhe bashkë luftetarët janë të vështira, për humbit që janë përjetuar gjatë luftës, për krenaria që na lanë dëshmorët pa dyshim me mundin dhe imbjen sa do të madhe që i kemi. Me të drejt duhet të themi si gjithë kumbi duhet të përullet me ndërime më të madhe para qëndresës, trimëris, heroizmit të dëshmorëve që ranë në luftën e UÇK-s, ku populli fitoi nderin dhe lirin ndërsa dëshmorët fituan pa vdekësim. Te lapidari pes dëshmorëve të fshatit Pleshin u vendosën edhe kurora me lule. E për ndirë të ditës së shkollës u dha edhe një program kulturo-artistik. Ndrojmë temë në një seancë fillestare gjyqësore që u paralajmërua të mbaj sot në gjykatën themelore në Ferizaj, mungoi kryetari i trupit gjykues Musa Konxheli. Kjo bëri që të shtyhet gjykimi ndaj të akuzuarit për falsifikim të dokumenteve dhe fajde në tentativë, Bajram Ismailit.
Mungesa e kryetarit të trupit gjykues Musa Kongjeliu bërë shkak i shtyrjes së seancës fillestare para partë mbajtë mërkurën ndaj të akuzuarit për falsifikim të dokumenteve zyrtare dhe fajde në tentativë Bajram Ismaili. Zyrtarja për informim publik e gjykatës themelore në Ferizaj ka thënë se gjyqtari gjendet në Prishtinë me angazhim zyrtar pasi që ky fundit muaj më parë është caktuar edhe si gjyqtar mbikëqyrës i gjykatës themelore Dega në Shtërpët. Ndërkaq për mos mbajtjen e kësaj seance u konstatua se palët janë njoftuar me kohë. Seanca e shqyrtimit fillestar ndaj Ismailit pritet të mbahet më 30 maj në ora 13. Prokuroria themelore në Ferizaj akuzon të pandehurin Bajram Ismaili se më 12 mars 2014 në gjykatën themelore në Ferizaj ka përdorur dokumentin publik të falsifikuar si të vërtet dhe atë para shtresën e palëve për ujdi marveshje ndërgjyqëse. Të njëjtën para shtresë i pandehuri sipas aktit akuzues e ka prezantuar gjatë seancës dëgjimore në procedurën civile me pretendimin se i dëmtuari Naim Ahmeti ka pranuar borxhin në shumë prej 168 euro. Ismaili po ashtu ngarkohet me veprën penale fajde në tentativë. Gjithnjë sipas akt akuzës, i njëjti më 18 nëntor 2013, në Ferizaj ka tentuar që për vete të kontraktoj një shumë jo proporcionale në emër të kamatës për borxhin që i dëmtuari Naim Ahmeti ja kishte të pandehurit. Vazhdojmë me informacione nga kultura. Në Ferizaj solemnisht u hap edicioni i dytë i festivalit ndërkombëtar të muraleve Mural Fest. Në hapje të kësaj ngjarjeje artistike u tha se për 7 ditë me radhë, rreth 40 artistë vendës e ndërkombëtar do të punojnë murale në pjesë të ndryshme të qytetit të Ferizajt. 10 artistë nga vendi e nga jashtë për një javë do të kenë rastin që aftësitë e tyre në artin pamor të pasqyrojnë në kuadër të festivalit të muraleve i cili që 2 vite po mbahet në Ferizaj. Në hapje të këtij festivali, i pari i drejtorisë së kulturës Naim Ferati ka thënë se kjo përbën një pasuri që po jep ngjyrë qytetit dhe që po do bën krijues jo vetëm nga vendi, por edhe nga jashtë. Siç dihet që 2 vite qyteti Ferizajt është pasuruar në jetën kulturore dhe artistike me festivalin e muraleve, një festival i cili po jep ngjyrë qytetit, një festival i cili po mbledh dhe po afron shumë krijues dhe artistë në Ferizaj jo vetëm nga Kosova dhe nga trojet shqiptare, po edhe nga vendet tjera të Evropës dhe më gjërë, dhe kjo neve në bëm derë në e mundësi që zhvillohemi më shumë si në aspekt në krimtarisë, ashtu edhe në aspektin e mendësisë dhe darjes e eksperiencëve, dhe sigurisht që ky festival është një nga festivalet që po bën një honë, jo vetëm në Ferizaj dhe në Kosovë, po edhe më gjërë, dhe uroj që festivali i Murale, Mural Fest, tjetë festival jetë gjatë dhe tjetë një festival i cili do të krenohemi të gjithë ne. Edhe tema e këtij vitit për këtë festival i cili është përzgjedhur besoj që shkon shumë me kohën, shumë me aktualitetin, me ambientin që besoj që ne kemi shumë nevojë që qyteti jonë, po edhe gjithë vendi jonë në Republikën e Kosovës jetë më e pastër dhe më ambientale. Në anën tjetër, edhe drejtoresha e këtij festivali Lebibe Topolli ka thënë se festivali ka karakter ndërkombëtar. Ajo me këtë rast i ka falendëruar të gjithë ata që kanë kontribuar në organizimin e këtij festivali. Festivali ka karakter ndërkombëtar. Në këtë vit, pra do të inkuadronë rrë 12 artistë të huaj dhe afro 30 artistë vendas, të cilët do të punojnë në 3 murale, 2 grafite, 3D, si dhe art recikluse apo një skulptur recikluse. Po ashtu festivali, përveç grupeve artistike, ka dhe një këshill organizativ, i cili ka punuar pothuajse gjatë gjithë vitit në planifikime dhe takime të rregullta, për çka do të falenderoja shumë. E mira këti festivali gjithsesi është se përveç që ka një qasje artistike, po ashtu ka dhe një gjithë përfshirje si nga shoqëria civile, media, institucionet e të tjerë. Një falenderim të veçantë shkon për ata që ndihmuan në realizimin e këti festivali. Ndryshe, orkestri i qytetit në ndirigjimin e profesoreshës Lindit Isufi gjatë tërë kohës e ka shoqëruar këtë manifestim me pika muzikore. Shikues të nderuar kaq për sonte, unë ju falenderoj që na ndoqët dhe miru pafshim.